Në mënyrë që të lehtësohet puna në përmbylljen e identifikimit të 300 mbetjeve mortore, Kryeministri Avdulla Hoti premtoi se në ditët në vazhdim do të pranojë një elaborat për nevojat e Institutit të Mjekësisë Ligjore. Në ditë arshme, unë do të pranoj, besoj shpejt në zyrën time, një elaborat për nevojat që ka Instituti dhe Komisioni Qeveritar për personat pagjetur, në mënyrë që të lehtësohet puna e Institutit, parë se gjithash në përmbylljen e çështjes rreth 300 mbetjeve mortore që ende janë në institut. Ndërsa drejtori i institutit Arsim Gërxhaliu falenderoi kryeministrin Hoti për vizitën dhe një herë shkërkoi ndihmë nga institucionet e vendit për të identifikuar mbetjet mortore. Faleminderit që ta kemi kryeministrin në vizitë dhe të bisedojmë për çështjet të cilat faktikisht na brengosin tërë popullatin e Kosovës. Duke filluar nga mbetjet mortore të cilat edhe më tutje janë në morgë dhe të cilat nuk janë identifikuar, dhe ja shpjeguam procedurat dhe problemet të cilat i ka ky proces kryeministit dhe për atë se çfarë është nevojshme dhe thotë që institucionet tona më të larta të na ndihmojnë për një periudhë më të arshme. Minimumi 300 mbetje mortore gjende në morgun e Prishtinës të cilat ende nuk janë identifikuar. Këto mbetje nuk janë të gjitha nga periudhat e luftës së fundit, por edhe të periudhave të tjera.